Bie nga kati 3 i banesës, humbi jetën 25 vjeçari në Kruj, policia nxjerr dyshimet e para. Njëri ka humbur jetën në Kruj pasi dyshohet se ka rënë nga kati 3 i banesës ku jetonte. Sipas burimeve zyrtare, ai nuk i ka rezistuar dot plagëve të rënda dhe ka ndruar jetë në spital. Policia njofton se në fshatin Thuman Kruj dyshohet se ka rënë nga kati 3 i banesës shtetasi me inicialet KÇ, 25 vjeç, i cili sipas ojë plagëve të marra ka ndruar jetë gjatë transportimit të tij për në spital. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.